Tre persona janë arrestuar për transportim të paligjshëm të emigrantëve në Korçë. Të arrestuarit janë shtetasit Ylli Kola, 39 vjeç, banues në Borizan, Fushkruj, Arjan Rushini, 46 vjeç dhe Fation Gjoka, 29 vjeç, të dy banues në Laç. Katër shtetas të huaj udhëtonin në automjetin e tyre përkundrejt pagesës dhe dyshohet se kishin si destinacion vendet e Bashkimit Evropian. Të rinjtë kishin rolet e ndara ku Ylli Kola drejtonte mjetin me të cilin udhëtonin refugjatët, ndërsa dy të tjerët, përkatësisht Arjan Rushini e Fation Gjoka, ecnin para tyre me një tjetër makinë për t'i sinjalizuar nëse kishte patrulla policie në rrugë. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan dy automjetet dhe tre celular. Një operacion i ngjashëm u finalizua të dielën edhe në Gjirokastër. Një 23 vjeçar nga Tirana po transportonte përkundrejt pagesës dy refugjat të huaj. Shtetasit Aidi Bizgjoni, 23 vjeç, ju sekuestrua mjeti dhe një aparat celular, teksa përfundoi në pranga për ofrimin e ndihmës së kalimit të kufirit në mënyrë të paligjshme.